Këshili për etik në medjume sot u bërithiri medjumeve që gjatë periudës ashme para zjedore dhe zjedore të raportojnë objektivisht dhe profesionalisht si pas parimeve themelore të punës gazetareske. Në interes të punës etike dhe profesionale, presim që mediumet të mos shëndrojnë në stacione e brohrice të partive politike, ndërsa me opinioni nevojitë të komunikojnë regullisht dhe të informojnë në mënyrë silsore për të gjitha proceset politike dhe aktorët në procesin zjedor, teksoj Marina Tuneva, drejtoresh ekzekutive në kshidhin për etik në mediume. Nga këshidhe informojnë se si nga nënshkrimi i kartës për raportim e tikë për zjedhje, Deri të këta kanë arritur e 80 ankesa prej të cileve, pjesa më e madhe kanë të bëjnë me raportet e publikuara në portale. Para shtresat më së shumëti kanë të bëjnë me portalet. Si pas të gjitha gjasave, kjo dhe të vazhdojtë në periudë në vijim nga rësue e vetme që portalet nuk janë të regullta, për janë lënë me vetë regullim, tha Dimqa Damacevski nga këshidhi për etik në medjume. A i se numri më i mathi par para kanë të bëjnë me atë në raporte nuk është përfaqësuar pala e dytë. Është vërejtur për zgjidhje të mendimeve me fakte, dhënie të komenteve pa fakte, ndërka që ndë nuk është i pranishëm edhe fjalori i urrejtës. Nga në këshidit për etik me medium është cilur vendim që ato mediume e kunder të cileve do të parashtrojnë ankesa edhe nuk do t'i respektojnë vëretje të shkyqen nga këshidit për etik në mediume. Do t'u japë i mundësi që të përmjërsojnë afat për një vit, ndërsa nëse vazhdimisht ka parashtresa ndajtyre nuk do të mund të zjedhe në organet e këshidit edhe do të shkyqen nga këshidit për etik në mediume, e, Dragan Antonovski. Karta për raportim etik për zjedhjo në shkrua më 12 shkur këti Këtë dokumentër në shkroj 92 mediume.